Historia e Uwejs El Karni, një frymëzim besimi dhe sakrifice. A e dini se Zoti mund të lartësoj dikë në qiell, edhe nëse ai nuk e ka takuar kurrë profetin? Historia e Uwejs El Karni është një dëshmi e kësaj. Uwejsi, një besimtar i devotshëm nga Jemeni, zgjodhi të kujdeset për nënën e tij të sëmurë, duke sakrifikuar dëshirën për të takuar profetin. Ky akt i dashurisë dhe përkushtimit e bëri atë të veçantë në sytë e Zotit. Ligjërata fetare dhe mësimet morale na tregojnë se familja është thesa. Profeti, paqja qoftë mbi të, e përmendi Uwejsin, duke thënë se ai kishte një pozitë të lartë te Allahu. Kjo na mëson se vlera jonë nuk matet me famë, por me sinqeritetin dhe përkushtimin ndaj Zotit. Diskutime familjare dhe histori motivuese na ndihmojnë të kuptojmë këtë. Uwejsi, i thjeshtë dhe i përulur, u lut për shokët e profetit, duke përmbushur urdhrin e tij. Kjo na kujton rëndësinë e lutjes dhe urimit për njëri tjetrin. Besimtarët, të rinjt, prindërit dhe familjet duhet të mbështeten në lutje. Le të marrim shembull nga Uwejsi, duke u përkushtuar ndaj familjes, duke qenë të sinqertë dhe duke u lutur për njëri tjetrin. Ndani këtë histori me të tjerët dhe inkurajoni ata të jetojnë një jetë të devotshme dhe të dashur.